Njoftoj se në kuvend gjatë kësaj jave janë depozituar nga Këshilli I Ministrave dy akte normative, 6 projekt ligje, 1 projekt ligj nisme deputetit. Titullin e çështjeve të depozituar I gjeni në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin I Parlamentit në faqen e kuvendit. Siç jeni në dieni, Prokuroria e Posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar me datë 12/12/2023 ka paraqitur kërkesën me numër protokolli 16688 datë 12/12 protokolluar në kuvend me numër 3822 për dhënie autorizimi nga kuvendi për arrestimin e heqjen e lirisë së deputetit Sali Berisha nëpërmjet zëvendësimit masës sigurimi. Menjëherë pas marrjes kërkesës në zbatim të nenë 118.1 rregullores kemi thirrur mbledhjen e Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin I cili zhvilloi mbledhjen në datë 18/12/2023. Janë përgatitur dy raporte për shurtimin e kërkesës së prokurorisë, raporti rekomandues deputetëve shumicës parlamentare dhe të Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin dhe raporti rekomandues I deputetit zoti Ankeleda Libeaj I Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin. Të dy raportet japin autorizimin, japin konfirmimin për dhënien e autorizimit. Në bazë të nenë 118.3 raportet me rekomandimet përkatësore janë shpërndarë deputetëve për njoje. Në zbatim të nenë 118.4, kur përcaktohesh shqyrtimi kërkesës për caktimin e masës në arrest ose heqjen e lirisë në çfarëdo lloj forme apo kontroll personal ose kontroll banesës ndaj deputetit vendoset si pikë para rendit ditës së ankës pasardhëse, pas paraqitjes së raportit Këshillit për rregulloren imunitetin dhe mandatet në seancën plenare jepet fillimisht fjala deputetit ndaj cilit është paraqitur kërkesa për dhënie shpjegime ose për të përgjigjur pyetjeve të deputetëve. Raporti I Këshillit nuk është objekt diskutimi. Zoti Berisha është në sallë, fjala është për ju zoti Berisha. Zoti Berisha, do ta merrni fjalën. Edhe një herë zoti Berisha. Nuk dëshiron. Zoti Berisha, do merrni fjalën. Zoti Berisha, konfirmoj që zoti Berisha është në sallë. Ju lutem merrni fjalën. Nuk doni ta merrni fjalën. Atëherë nuk dëshiron deputeti Berisha të marrë fjalën.